Ju përshëndes gjithëve nga Bubqi, nga Qendra Vullnetare. Është data 10 janar 2020, faktikisht është vita jone 41 e shërbimit tonë në Qendrën Vullnetare për familjet e prekura nga tërmeti. Kemi hapur Qendrën Vullnetare sot. Sigurisht që do të merremi me çështjet e gatimit për drekën dhe për darkën, edhe më vonë patjetër do të shpërndajmë disa pako ushqimore për familjet e prekura nga tërmeti. Ka qenë një natë e ftohtë. Banorët po jetojnë në çadër dhe është një situatë, duhet thënë, që duhen marr masat për të gjetur një zgjidhje këtyre banorëve. Gjithsesi, më sa kemi ne mundësi për disa vakte të ngrohta të shërbyera në basketa apo disa gjëra të tjera, ne do të mundohemi që të bëjmë detyrën tonë ashtu siç e kemi bërë prej 41 ditësh. Është data 10 janar 2020. Ju përshëndes nga Qendra Vullnetare e Bubqit.